Cilat mund të jenë gabimet më të rënda që hasen namaz? Për gabimet të rënda që hasin në namaz është jo pastërtia e mirë kur futemi në namaz. Që do thotë, kur futemi në namaz duhet jemi të pastër. Të pastër në kuptimin e pastërtisë. Kur njëri ju shkon për nevojët e ti personale, duhet që pastërtia tjetë në maksimum. Sepse do të dalësh më para Zotit, do të flasësh me Zotin e gjithësisë. Dhe Zotit ka thënë, wasijabeke fa pahir, robat pastroj. Pastroj me kuptim metaforik që nuk kupton shirkun, dhe pastroj me kuptimin fizik që nuk kupton pastërtim. Pra Zoti i Madh don prej nesh që kur të takohemi me të jemi në mënyrën më të mirë të mundshme të higjienës dhe pastërtisë. Për këtë arsye muslimani përpara se të falet me abdes, për këtë arsye muslimani përpara se të falet kontrollon rrobat e tij. Për këtë arsye muslimani përpara se të falet kontrollon vendin ku do të falet, sepse ka të bëjë edhe në gjendjen psiqike të njeriu, pastërtia e trupit të tij. A nuk e ke vënë re me veten tënde për shkakun se kur je i pastër, ndihesh më mirë. Dhe kur ndjen që kundërmon ndonjë lloj ere të caktuar ose qoftë edhe aroma gojës, nëse e kupton që del ere keqe nga goja, nuk ndihesh mirë. Për këtë arsye është kushtuar shumë rëndësi kësaj pjese. Për këtë arsye është thënë në hadithin e pejgamberit alayhis salam, "At-tahuru shatrul iman." Pastërtia është gjysma e besimit. Pse? Sepse pa pastërtin s'pranohet namazi, po s'të pranu namazi, të presim Ramazanin pastaj që t'na pranohet Ramazani, i bjerë me 11 muaj pushim, po s'të pranu namazi. Pregabime që ndodhë kur falet namaz është mos përqëndrimin namaz, pra e gjithë një falë namaz po është i hutumë, se t'i qakë nënë, se t'i qakë thotë, numërin e bëndë si numërë, lëvizit i bënë si lëvizit, ndërkohë që ka humbë shpirti i namazit, pra namaz i thatë, namaz fasad, namaz sa përshënu aty që e fala, dhe faktikisht kjo nuk është ai namazit që ka kërku Zotit për nesh, se Zotit s'ka nevoj për namazin tonë, Zotit ka nevoj për nesh, Zotit kërkon për nesh, që ne namazin të falim me shpirt, duke e ndjerë, duke e ndjerë në çdo moment se po flasim me Zotin. Duke përjetuar namazin në çdo moment, në çdo hap që hedh namaz. Për gabimin që ndodhin kur falet namazi është jo korrektësia në leximin e Kur'anit. Pra akoma e gjen muslimanin i cili ka 10 vjet që fal namaz, edhe nuk dallon han nga haja dhe nga haja, dhe nuk dalon sinin sën nga sëja, dhe nuk dalon dën nga dëja, dhe nuk dalon tën nga taja. I bën lëmsh kur i lexon shkronjat, i bën lëmsh mënyrën e leximit. Edhe çfarë me El-Fatiha? Që El-Fatiha është shtyllë për shtyllave të namazit. Për gabimin që hasin gjatë namazit janë lëvizit e shumëta, të parësyetuara. Njëherë rregullon kopsën, njëherë tjetër rregullon jakën, pastaj i kujtohet që çelësi që kanë krahun e majt duhet ta çojnë krahun e djath. Pastaj i kujtohet se duhet liruar një rrip, një vrim nga rripi. Pastaj i kujtohet se veshin e djath e ka të bllokuar dhe fillon fillon atë zhbllokimin e veshit, dhe në një që e shef nga mrapa thot, subhanallah, si nuk i ra veshin në tokë. Mos me thonë pasaj që në gjertë qelsin edhe e regulon veshin me qelsin gjatë namazit. Apo gjera tja, mos me thonë pasaj hunët edhe higjena e hunë me namaz. Apo celulari i bjerë dhe ka rëzik të akthej për gjigjën aty jam duke u falë, i shkru në atisë në namaz, jam të u falë.
Allahu më armë. Pra të shpërqëndrim. Gjëja, unë kam vëndre të më thonë në këto kohë që gjëja që më shumë të është sëmundje dhe epidemi, sot është mos përqëndrimin në namaz, ose shpërqëndrimin në namaz, ose humbja e vëmendjes nga namazin. Dhe kjo është një problem shumë i madhë. Prej gabime që mund të hasen gjatë bërjes namazit, është momenti i fillimit namazit. Momenti i fillimit namazit është momenti më delikat dhe decisiv për vazhdimësinë e namazit. Pra, nëse njëri ju vjen namaz, Allah, bën tek pir, lidhet namaz, edhe se kupton se çfarë po bën, ose nuk e ndjen ashtu siç duhet këtë moment. Po çfarë duhet mendon në këtë moment? Ti në këtë moment duhet mendosh se çfarë është duke ndodh. Asgjë më shumë, çfarë po ndodh tani? Kur ti jep tek bir dhe lidhesh namaz, Allahu, Zoti i gjithësisë, të drejtoj ty. Kaq do të ishte, vetëm kaq, sikur njëri të çojë në mend, në momentin që thot Allahu Akbar. Vetëm kaq çojë njëri në mend, mjafton që të paktën 50% namazit të jetë i vëmendshëm. Gjysmën e namazit. Në momentin që ju vjen namaz, Allahu Akbar, dhe falet, dhe, falet, ky njeri e ka nisë qysh në fillim, në dyshemë. Dhe ky e ka shumë vështirë të ngrihet nga dyshemeja në tavan. E ka shumë vështirë. Prej gabimeve që gjejmë gjatë namazit është mosbërja e rukus si që duhet. Kështu bëhet rukuja? Shpina duhet rritë drejt. Dikë e gjejmë që e bën kështu. Pra, kur bjerë në ruku, bjerë kështu. Pra, këtu është shpina, kurse këtu ka shku këtu. Niveli i kokës ti, gati sa shkon drejt me gjumit e ti. Po ta shofësh nga jashtë, duket një kënd kështu. Ta shofësh nga anash. Kështë problem. Po si duhet jetë? Duhet jetë kënd i drejt. Tu duhet formu një kënd i drejt. Kënd i drejt. Kaq. Ose gjën tjetërin që e bën kështu. E bën një gung mes shpinës. Dhe kemi një model tjetër që është modeli i bërjes rukus kështu. Rri lartë fare. Vetëm pak e ullë kokën. Orë, rukuja është me i ullë ati i lartë. Së më ndrish për para ti me kokën lartë. Për para ti duhet me ullë kaptinën. Dhe tri koka kështu, drejtë. Dhe kjo është një gabim tjetër që haset gjatë rukus. Si thaj, e shifësha pejgamberin sasem që kur bënd të ruku, po të derdhe ujë, mbi shpinën e ti nuk do derdhe ujë. Thonë kështu, drejt. Dyst. E qartë? Kështu duhet jetë shumë. Ja, si kjo. Pak të letrat. Kështu, drejt, si kjo. Prej gabime që ndodhë gjatë namazit, është mos bërja mirë e sejdes. Në sejde, komët lartë mrapa. Ungli me shpirt, ungli se po na fluturo, po na fluturo në sejde, po ikë në ajër. Ungli këmbët, mështeti. Ose mos prekja e hunës, vetëm pak, baluket, në baluke. Edhe balli, gjysma ballit lartë, edhe huna lartë, kyse ungli hunën kollaj. Po emër për para Zotit duhet me unë unën, mos e unë për para njerëzve, mos e bo pulë para njerëzve, po për para Zotit unële, s'ka problem. Se Zotit e meriton. E ka hak Zotit me unë për para Zotit. Për para njerëzve, po. Po që e burë para njerëzve, mos e unë unën. Këto janë disa gabime që mund përmenën, dhe më thonë që ndoshta njëri ju nuk i kuptonë po ta marri namazin nga njerëzit, ose po ta marri duke parë njerëzit si falin namaz.